Të kum po djolin, kur orë në Koshore, më ka vro, kur kum dit, unë e qatëherë kum dit kur, a 30 vjetë kena nejt, veç unë me plokun, djelë në Gjermani, për to s'kum dit kur gjojq, kjo orë vro në Koshore, ture, shet. Si nona për vllatë. Po, inshallah për xhenet të ju përparoni tonë. I ka lënë dy djelë i qikë, zë boll, po, inshallah kush s'provohet, kush e provu. A ka bërë shteti sa duhet për ta dëshmorë që deri sa? Vallahi, ja pak. Vllau kon Gjermani me letra, me çdo sen në rregull, e ka po luftën senet qysh po zhvillohen kohë dhe ka marrë vendimin e orë për kënena, për ma shumë unë nuk di, u konë 24 vjeçare gjysë. Po shteti me mujtë me marrë masa pak ma shumë, me zbardhë fatin këtyne të gjithëve, se me mujtë me zbardhë shumë ma mirë, ma lehtë edhe për neve, për tonë.